Vendimi i gjykatës së apelit që dënon vetëm me 4 vjet burgi shkardisët e akuzuar për vrasjen e 4 personave më nisën janar të 2011-s ka shkaktuar indignatë dhe zhgënim tek familjarët të viktimave. Të irrituar nga vendimi i apelit, familjarët e 4 viktimave Ziver Veizi, Faik Myrtaj, Alex Nika dhe Hekuran Deda shprehen se vendimi i shkardisëve ishte qesharak dhe për ta kjo do të thotë vrasje e dytë, ndërsa zotohen se këtë çështje nuk do ta lënë me kaq. Kjo një vendim po ftallës, një vendim fyes, një ç'të themu për këtë vendim. Neve po na i vrasin për herë të dytë, për herë të tretë, për herë të dhjetë. Nuk e di, presim drejtësi, po presim mafia qeveriere që erdhi tash. Them se do vejë drejt e vllajit tim në vend, sepse këta gjyqtarë si ky këtu që e marr vetëm për ta përshtyrë, siç thotë, ja shoh mirë sovratin. Që këtë gazetë e marr për ta përshtyrë, siç kanë thënë përshtyjeni këtu. Më turp s'ka ku të vëmë. Më ke i s'ka ku të vëmë. Po normalisht nuk më çuditë edhe shumë, e prisja një diçka të tillë. Sepse duke parë dhe ndërrimin e fundit që zoti Sali Berisha bëri, gjykatësit që ndroi lart. Normalisht i la një amanet, pra amaneti kryqe, të fshin dhe gjurëm dhe ujkut, thot shprej e vjetër. Që sharak ki, qërë vendimi ashtë të navrasën për shumë herë, sa e si marën vendimi këto për navrasën ne. Qërë vendimi ashtë e ka, ato jenë kriminelli, a kanë vranë njësë në bulevard me të punë në gjepa, e ato dënon ka një vit. E këtë do të alo me tash, me dhëtë vazhdojmë, dhëtë vazhdojmë në snarë dëtirinë me bëmë gjala tjera. Ky vendim i gjykatës së apelit të Tiranës duhet injoruar. Që në fillim na kemi qenë skeptik. Kjo për shkak se të lidhjeve politike të trupit gjykuës me Berishën. Ne mendojmë dhe njëkohësisht bëjmë apel qeverisë Rama që të bashkëpunojë me prokurinë e përgjithshme për të arrestuar çështjen. Gjykata e apelit të vrasjet e kryera nga ish komandanti i gardës Andrea Prendi dhe gardisti Agim Lupo i ka konsideruar vrasje nga pakujdesia, duke dhënë për Prendi një vit burg nga 23 që kërkoi prokuroria dhe 3 vite burgim për Lupon nga 25 vite të kërkuara. Ndërsa për shoferin Andrea Prendit, Margarit Kume, ka lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë që i ka dhënë pafajsinë.